Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjendet në Bratislav, ku përmbahet forumi për sigurin GlobSec 2023. Shefi ekzekutivit të Prishtinës së takua me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, dhe të dërguarin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak në kuadër të qëndrimit një ditor në kryeqytetin Slovak. Theksova qëndrimin se sulmet nga militantët serb ndaj policisë, KFOR-it dhe gazetarëve janë të papranueshme. Rruga përpara i ka rënjet në demokraci, zbatim të ligjit dhe zbatim të plot dhe të shpejt të marrëveshjes bazë, njoftoi Kurti pas takimit. Bashkimi Evropian u përpoq të organizonte në Bratislav një takim mes Kurtit dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, pasi të dy ishin ftuar të merrnin pjesë në konferencë, por lideri serb tha se nuk do të shkojë në Bratislav sepse, siç u shpreh, është më e rëndësishme të jetë me popullin e tij. Kryeministri Kurti në fjalën e tij në konferencën globale të sigurisë konfirmoi qëndrimin se forca speciale do të qëndrojnë në 4 komunat problematike në veri të Kosovës, derisa atje të janë prezente ekstremistët serb që adhurojnë Putinin. We postpone elections for 4 months. Ne i shtym zgjedhjet për 4 muaj. Kandidatët shqiptar fituan 4 prej komunave. Ata janë kryetar me këtë vogël dhe jo të madhe, sepse pjesëmarrja ishte e vogël dhe nuk mund të konsiderohej se ata kanë legitimitet të plot politik, por ligjshmëria dhe kushtetutshmëria duhet të zbatohen. Ata janë kryetar. Bashkësia ndërkombëtare e ka njohur procesin zgjedhor dhe rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Kur kryetarët e zgjedhur nisën të shkojnë në punë, ata u sulmuan bashkë me policët e Kosovës dhe të KFOR-it. Kosova ka 38 komuna dhe në secilën prej tyre qëndrojnë disa policë dhe është situatë normale, por sa të ketë dhunë në 4 komunat veriore, grafite me shkronjën Z, që tregohet admirimi për Putinin dhe agresionin e Rusisë në Ukrainë, duhet të jemi me njësi speciale nëpër komuna. Atje bën thirrje me ubi-ubi, që do të thotë vriti-vriti. Ne nuk e dorëzojmë Republikën. Nëse këta kryetar nuk duhet të jenë nëpër komuna, atëherë kush duhet të jetë? They started to organize violent mobs.